Punojësit e policisë kufitare në pikën e kalimit kufitar në Muriçan kanë finalizuar operacionin policor të koduar Web Page për ndalimin e një shtetasi të shpallur në kërkim ndërkombëtar. I ndaluar i akuzohet për pjesëmarrje në një organizat kriminale për shitje online të substancave të rrezikshme për shëndetin. Policia bën të ditur se si rezultati i informacionit të siguruar nga intervistimi dhe verifikimet në dalit të Republikës së Shqipërisë, si dhe i shkëmbimit të tij nëpërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Varshavës, me qëllim ndalimin e një shtetasi të shpallur në kërkim ndërkombëtar shërbim të policisë kufitare finalizuar në operacionin policor Web Page, gjatë të cilit u ndalua një shtetas polak 48 vjeç me inicialet GD. Gjykata në Lublin i ka caktuar 48 vjeçarit masën e sigurisë arrest në Burg për veprën penale trafikimi substancave psikotroke dhe anabolizante, kryer në kuadër të organizatës kriminale sipas parashikimeve të Kodit Penal të Polonisë për rreth 3 vjet 2018-2021 organizata kriminale në të cilën merrte pjesë shtetasi GDSH istonline pa pasur licencë substancat rrezikshme për shëndetin, të cilat nuk përmbushnin kriteret e cilësisë. Interpol Tirana dhe Interpol Varshava po bashkpunojnë për të kryer ekstradimin e këtij shtetasi.